Aksioni për sëri për Sigal Prishtinën, Smith për tre, Shannon në balore. Jordan Dallas, mundohet të fitoj apsir, qëndron stoik dhe Shannon në huk. Pasimi për Smith, për sëri për tre, 2-3 shëmë radhë. Dhe një tjetër kombinimi me Smith, dysha që po vazhdojnë në të ketë harmoni fantastike dhe bërtimi i sukses shëmi Clark. Afa gjatë shumim Clark për sëri me dhe bërtimin e ti. Me crossover Lëviz, promo në fadeaway për të i pandalë shumë timeout kemi nga Vladimir Krstic. Jones, kombinimi me Dallas nga vërsia, rinë shëroj. Lek Ndrejaj, shkoj një për një me Rukoven and one. Jones edhe njërë tjetër, kombinimi me Dallas, shumë mire kontrolon në apsirën në në kosh, time out. Armstead, një për një me Kushin, i fitan apsirë, Armstead, provo me tabel. Një pump fake, qëfar aksioni i gjatë, janë njema me tre. Shannon pjus faullohet. Pepaj, i vizima shtruese, provo të asullu me Kushin e bon. Pepaj, provo për tre, Shannon. Vizje crossover, Clark, provën të asëllimë i koshi, Shannon, qëfar shënimi. Kombinimi me Dallas, Pepaj, provën për tre, Shannon. Luft për top, e pëtan këtë Pepaj, dhe këndrejaj, kërkon kontakt e gjenë. Stone, një për një me Lopin, Diamond Stone, and one. E gjenë Pepaj, Jones, qakudimi topit, perfect, Shannon për tre. Shirko, pasimi kuptohet nga Pepaj, shkoni vetëm një kundë një me Jupin, time out nga Sulejmani. Armstead, në vizit të mira këto, kombinimi me Davis, blokon nga praba nga Dallas, edhe njërë tjetër. Ray, në vizit shumë e mirë, provon demërtimin, i rjelë shumë. Pasimi të Jones, provon për tre, Shannon. Edhe një tjetër nuk shënon, me rebound e Rugova, duke shvizuar mismeqin me Pepajn. Rugova shënon në mesin e... Provon balkonshit për tre, rinë të realizoj. Shirko për tre, shënon. Pasimi për sërit e Dallas, provon për tre, shënon. Kupi prava shpines, Don de Clark. Zhvendoset të perimetri dhe Shannon për tre. Pepaj për e përsin, Shannon! Ardith Pepaj! Jones, provon për tre, Shannon Marion Jones! Armstead, provon për tre kundër përgjigjet. Ga baseline-i, ga Jahiz Manigat, Clark me tabel. Janjeva, provon nga vërsia, Shannon, time out. Jalen Ray, Jones, Pepaj, dalet, provon për dy, Shannon, atit Pepaj. Bët Svinqi, Lapi është në Armstead. Dhe vizje shumë mira të Markom Armstead me crossover. Topit e Smith, mundësia për Sigal Prishtinë të apitaj Sviden. Don de Clark, Shirko për tre. Nuk shëron, topit e Pepaj, do të mbyllët sfida, do të kemi ndeshje të tretë në këtë Cerekfinalet.